Si është situata në pikën e kalimit kufitar të KKB-s, cilat janë masat që ka marrë policia? Atëre duket se ka filluar lëvizja e shtetasve nga Shqipëria drejtë Greqisë, kryesisht ata që cilët jetojnë dhe punojnë në shtetin Helen dhe aktualisht situata në pikën kufitare të KKB-s paraqitet relativisht e qetë pavarësisht se lëvizja e migrantëve ka filluar nga ato që un kam bashkëbiseduar me drejtuesit e kësaj dogane më është konfirmuar se aktualisht pala shqiptare punon me 5 portele në dalje dhe 3 në hyrje, ndërsa ajo greke 3 në hyrje dhe 2 në dalje që për momentin dhe janë më se të mjaftueshëm për të menaxhuar situatën në pikën e doganës të KKV-s, ndërsa sa i takon statistikave të një dite më parë, ato janë relativisht në shifrat ulta dhe konkretisht kanë lënë pas Shqipërin 2864 shtetas, kanë hyrë në Republikën e Shqipëris 1152 persona, ndërsa përpulimi ato mjeteve nga të dyja krahët e doganës llogaritet në 1557. Megjithatë, situata pavarësisht asaj që është aktuale në pikën doganore të KKV-s, pritet që të ketë një fluks të shtuar gjatë ditëve në vijim, duke filluar nga dita e nesërme edhe deri të paktën ditën e premte. Të kurs edhe harku kohor ku emigrantët kthehen pranë vendeve të tyre të punës në shtetin grek, aty ku jetojnë edhe punojnë prej vitesh. Sa i takon në masave të marra për të eliminuar fluktin edhe orët e gjata të pritjes së emigrantëve, më është pohuar se nga pala shqiptare janë zhvilluar disa takime gjatë tyre ditëve me homologët e tyre grek, jo edhe në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë për të shtuar numrin e personelit apo edhe të sporteleve në rast se do të kemi një fluks të shtuar të atomjeteve apo të emigrantëve të cilët do të kalojnë kufirin nga Shqipëria për në Greqi, ndërsa edhe nga ana e policisë rrugore ka një patrullim të shtuar për gjatë gjithë aktit rrugor, Tepelen, Gjirokastër, KKV-e, me qëllim mbajtjen në kontrol të lëvizjes të atomjeteve të televizin në këtë akt rrugor, që sigurisht në këto ditë do të krijojë një trafik edhe një fluks të shtuar me qëllim, edhe urojmë që mos kemi parandalimin në një aksidenti rrugor që për fat të keq gjatë viteve të kaluara kanë qenë gjithmonë prezente, deri edhe me raste me humbje jetën. Shpresojmë dhe urojmë që mos kemi të tilla raste të përsëritura, ashtu si shpresojmë që edhe në ditët në vijim në pikën kufitare të KKV-s mos kemi raste gjata dhe orë të pritjes të emigrantëve të cilët do të kalojnë kufirin pas përfundimit të festave që ata kthehen pranë vendet të tyre të punës në Greqi. Të falenderoj Elidon për gjithë raportimin e drejtë për drejtë.